Ashtu si në 5 qarqe të tjera të Shqipërisë, edhe në Korçë ka nisur për 3 ditësh puna e gjykatës administrative. Çka do të thotë se gjatë këtyre ditëve në vazhdim, sipër marshit apo qytetarë, të cilët do të cënohen nga administrata shtetërore, kanë një degu të trokasin, me shpresën se kërkesat e tyre do shqyrtohen shumë më shpejt nga sa ndodh në gjykatat e rrethit gjyqësor. Gjykata administrative në Korçë nuk ka një godinë të vetën, për fal ambienteve të bollshme në gjykatën e shkallës së parë, ajo është pozicionuar në këtë godinë. Po çfarë do trajtojë realisht kjo gjykatë? Kryesisht do jenë gjykime të cilat kanë si objekt shfuqizimin, anullimin, kontestimin e akteve administrative. Pra, me pak fjalë të thjeshta, kur njëra nga palët e gjykimit do të jetë institucion shtetëror. Kushdo qytetar i cili do të ketë një konflikt të marrëdhënieve të punës, ku punëdhënësi do të jetë institucion shtetëror, gjykimi do kryhet pranë gjykatës administrative. Dino shton se shumë shpejt pritet që të vinë edhe ankesat e para, që sipas tij do të jenë të larta. Fluksi për moment pritet të jetë pak i lartë, duke marrë parasysh dhe faktin e disa ndryshimeve që po ndodhin aktualisht. Vetëm në këto 2 ditë në këtë gjykatë janë depozituar 2 paditë ndryshme që kanë të bëjnë me kundërshtim vendimit të inspektoriatit ndërtimor për prishje ndërtimi dhe kundërshtimi vendimit për ndarjen e një pasurie në bazë të ligjit 7501. Ndërkohë që nuk priten të mungojnë as padit për largime nga puna.